Faleminderit shumë miri, valla për pjë marrë lakmin që të fostan apo mirë, po dini, ne se dhe jemi, kuku, që të kesh me... Kalaj, ko ke bojë kuqe si të rënda fel. Gjom në bje dhe mund një odri, që hamët vish për veti, këshyrin. Ki, po. A di shka e s'ni për ju. Dardone! Aj, Dardone! Dardone! E bre që atëri e që ki? Po dilma, shka i të bate? Që i shka i të bo? Po de? A përshë si jam në summit Berlinit. E që po bëna të mëj? Pja moj Merkeli të qirin. Që Merkeli të qirin? Sa va të fush në rrima? Kotra me dy. E ati makaronit që pimon atina? Kune? Makaronit. Pja moj agrigotin se spileske. Që he? E dhe që tanti. A njëve i dardone. Ja ti bes njeva se në sami që të guq për shkën me nërme falë. Ja tre. Hasi Miramush Edi, a ditë si kur kje që ako Amerikani, Gjermani dhe Shqiptari. I kishin hypë pa cëllit. Pa cëllit? Ko? Kurmër i kanë hypë më ati për s'pëdin një shdrypë më qkretit. Jo me gjetë, je i kanë hypë pa petë. Ku i kanë hypë? Në Europian, për ku kanë mi hypë ti Dardone, ku i kanë hypë? Dhe me thoi pas kanë hypë privat. Privat, valadia, ti ka tri atë kretë kanë hypë. E pas i kanë drypë pa cëllit, a i kishë qarues me nëjë sen fund. Me ka i sandwich. Në sandwich, e drije që i thangë. O bet, o shërbet. Fëllaj Dardone e ti, një kraune. A varime beta njive. Jëtë si beniva sen se t'i shka s'pëdali dhe s'pëni. Qish mërës niva njeve, Hashimi e Ramushi i kish doli viza punës, ishin shku për Gjermani me punu. Shihe, me punu Gjermani. Gjermani. Se këtu në Kosovë e knaqen krejtve që dha tje. Po ti, be, tha kena me po Gjermani në si Prishtinën. Hati se me shme është me kjel ka ti biti për 10 euro. I ka gonë në onës vetë. Oh. Dardone, a ka me një unë të qëtash ati? Ti ki me e fëllë. A Dardone, a njëve mëj? Jëti be sënë njëve. Qish me s'njëve heç kur gjoha? Jëti be se kështë makaronin. A e njëve Ramushin që ishi për ti ti aty në konsulat? Ti be se këm njëse me gjermonisht kur qysh s'jam. Me qurë pa Shqip i ka për ti ta e Ramushin gjermonisht si për tët. Shqip! E ma si ka për ti të që ka po Ramushin ma vën? Kur gjo tani a njësi me knuki të kongen? O, maj Kosovë, o, maj Kukurese, a njëre sëmbrëse, o, maj qëshëm qëshë, a njëre sëmbrëse, o, maj qëshëm qëshë, o, maj Kosovë, o, maj lumjati, që më gjerini, a njëta në të mirat, oj Kosovë, ani tani atë mira, po qëfar të mira në Kosovë, qëllat janë të mira për pas një behram i temë që është i mirë të tërsen të mirë në Kosovë, qipën ka? Qatë behram tonë pekin. Kush për i peka? Unë tash në së qelë. Behram i temë? A da një dhe për, a i ndove këtët mështishtit, a i njëve? Ja ty be një vasens, një va. Qysh si ke një bilbila ta? Ja ty be në ka një beti bilbila për pas një diploma se në teraz Bet, për ata diploma o kohë mamutje dhe shaqet cërvadike. A i njeve ti bilbilat e mushtitit. Për qëfar të njënje që shmi një e Dardone si janë bo pike për esë. Shërjetja dhe muetrat Mustafa. Qa këshin bo? Ja këshin bo toks 100% një unat jetre. Uhu, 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 oj Dardone. A njëte mëj. Për ti besan që këm njëse qëtë në samet. Mëtra e Sofisa e mëtra në ljopë që? Qa pas ka boja? E kish hongër qeni mëj? Ku ka dek mëtra Sofisa? Po qëfar dek një mëtra Sofisa po qëf qeni? Qa dek një aja për marat? A njeve qa kishtohon Ramushi atje në Gjermani? Qa kishtohon i Dardone? Ta une du e qmaj dhe e vlerësaj shumë arsimin. Kan? Arsimin. A dhe që arsimin a? Për t'yve. E me romin tem kush ma den? Ti? Kokush e den, kokush e den. Ja ty bukna që me toj Dardone me be romin në mal, për shkojna me marë dru. Uha! A i fafapun e tërt, a i fafapun e tërt atë dru. Kushta mon më s'kën mal? Jo me e s'po thëm për? O, zëtë që vishkejt senet i merë negativ. A njëve mëj? Ju, të senë s'këm një. Ishtë liru mishë! Pse kure kanë zonë?
O ta ndrej si kryte i qurë, për nuk ta shtje kanë zonë, për liru se akon shtrej të bëma njërë. Me njëva se u konë në arrest shtepjak në frezë 3 mujtë ditë frizi. Se gjatë qurë do të shumë po mjetë pora, në dyte nuk e di. He dërdane, he, falë. Përshkojna. Ku përshkojmë? Të të metën e ti të tutë. Apo, jetë ti të të metë? Jo, ti dhe shkojtë të tutë. Drani sonde, drani, drani. Hajde, dardone. Je. Oj, dardone. Një kronë. A ti kronë me gatua ti të kronë? Je, unë atë kronë gjithë ke kur shpehan. Po, a baja. Ma një toze. A ne, apo më thirë në kafe, apo të thiri? Vëllaj, që është dush banja. Unë jam e hopme. Ti u dhe stonë në temës, hajtë tëngë. Asfalte kanë shtru, s'ko malë. Hajtë një pini kafe, të motrat broa, hajtë një. Hajtë dardone, hajtë bërë. Dardone. Qiti. E kanë qëllë mirë, vishë më në kalzu që kanë fustonat e mirë, për dhe nëjë. Për nërmal. Jo, edhe jo. Dhe jemi rikthyer, në një moment të bukur të spektaklit tonë, sepse do të vi një musafire tepër e veçantë. Ajo do na sjell këngën e saj të re. Nga një krijimtari, një piramidë e madhe, e bujshme, sonte nuk do të zgjedhim vetëm atë këngë, po do të zgjedhim